pritet diçka ndaj balad, ndaj shqiptarë që dojnë balada, sidomos në stinën e vjeshtës. Faleminderit që pranove për emisionin 05. Patjetër, preferizojnë qytetin më të bukur. Faleminderit shumë. Erza ishte në natën përmbyllëse të festivalit. Na trego çfarë ndjenje të jesh pjesëmarrëse në këtë festival. E po kam qenë e ftuar dhe pse mos më marr pjesë në qytetin tim. Po tregon një performancë të jashtëzakonshme. Si u ndjeve te personalisht? Emocionet e bojnë ata të vetën, fillim po hekën. Çfarë ndjenje me këndu tërë aty publiku? Edhe që pak emocione, Po, s'ka qenë hera parë, jo mësu, kom bo performanca në Zvicër, këtu në Kosovë, ka qenë e thjesht, e lehtë. Nëse të pësë për solo projekte, do kemi diçka të re nga të erza? Normal që ka me pos, tash sa e kom fillu në muzikën, jom artiste e re, tash vishtës, pritet diçka ndaj balad, ndaj... Shqiptarë që dojnë balada, sidomos në stinën e vjeshtës. Ke përgatitje, je në fazën përfundimtare apo diçka, apo është ende pjesa fillestore? Jo, ende pjesa fillestore. Edhe një pyetje, do jetë me klip?
Po, pa tjetër që po, nuk bëjo në pa klipe, edhe kovira ti ku më bo me klipe. Erza, pa ndiri shumë, ishte vërtej knasi. Pa ndiri për juve dhe natër e mirë.